ik pose të thoj, më falës, nuk e nuk dojë të mërzitëshë. Ik pose të thoj, më falasë. Po jo më e se nuk shqetësonë. Jeni edhe një pozicion vështirë, edhe një lojë. Kështu që mos u shqetësonë. Unë dua që t'ju shikoj t'i falni dashurinë njëri tjetrit. Edhe kur t'i kaloni këto momente, mbyllini më njëherë, mos i zgjasni shumë. Kur të më bërë rast. O, si s'më kuptove një herë, si s'më kuptove. Ja, një sekund, Luis. O, sot, po largo, mërë. Nuk dua të të flasë. Qëcëjë, pak. Jo. Qëcëjë, qëcëjë, pak. Qëcëjë, pak. Të lutem se s'jam kala ma, Luis. E di, më lërë për qëtë sa. Nuk dua të të qa dhe të gjoj. Ore, më lodhe. Për zotim, ke lodhe. Nuk të gjoj do të tingullin e zërëtën. Tani, nuk e gjoj do të farën. Mu fale, që si e këthën, fale, jo në të donë zemër, ti jetë më gjumë, se onë, diga, du me, thjesht du me vërtetua, jetë më një, po ja, jetë më një. Njëra, ka mundë si të qosh, të më lësh të qanë? Ta di një, nuk e bënë një. Ta di që se do e përjetosh e këshu, se do e bësë, po që i të folë me zemër, si e të qënë për mëndë t'i unë. Po i kërë se ma kështë, nuk e disë, po më vjen fare, asë të të mere me ty asë i gjë. Se bën sa veprime e këshu. Qa veprime? Qina se i nga vetë, ma ka mundësi. Oke, duat marrë një lëngë. Ta bion, me qa dhe lëngën. Armando! Me s'il dhe lëngë mole! O, zoti, ma, sa kalamaj e, o zotë. Qa ka? Me s'il një lëngë mole për kjarën, të lutëm. Duat a marrë vetë, të lutëm. Një lëngë mole për kjarën, ke mundësi, të lutëm, ta kam bërgjë. Ngriu zemra, thash mos ishit puthur. Ja, ja. Kur më thërrit e thash ku puthën. Ja, do puthën e në këngën e raqë ka purit, pas taj. Ti jeni puth? E, lëngë mole me këshu, me të kush. Përdo, Kjara, a e ka... O, Jori, se si jemi fëmise, me të lutën. A, minut, a. Jori, kur temu lërë, gjohë, skonë. Pas e gjinashe... O, Kjara, nga i mole në lëngu kush. O, Kjara, lëngë mole nga i kushi. Po. Që ka se i qeshim, pa ta gjithë këngë këshu janë, pa ndaj. Pas komentovec. O, Luiz, nuk po qesh, po të them, a mundë me i marrë rëvash avash gjërat, sërëzisht? Pse unë ngarkova, ti e di shumë mirë pëse unë ngarkova. Ma thuj, me fjallë, sinqerë ka dhe gjërë. Edhe më vjen shumë i natë që të regojsh në njërë aq naiv, aq nuk i kupton gjërat, që i jep kënajsi, dikuj tjetër të dali si kur ajo përfiton nga kjo situatë dhe merë këto tituit. Heroina u përkujdesa, u bëra dhe pse kam kundërshtar. A e kuptojnë që del keq ti më njëri në këtë situatë? Më kuptë të drejt me zemë, më kuptë të drejt. Unë nuk e bëra. Edhe Leon ato të më thotë, mua si të cilë mund me dashurin tim. Ajo, unë e kuptojnë që dje nisi me shaka dhe pas keni bërë në formë loje të dy. Për zotën, ishte patë keq. Por, mos, e di unë që e ke patë keq dhe unë dje e mora me shumë sportivitet. Po kur i thras mëndjes, e di që gjërat shifen shumë ndryshe jashtë. Dhe thotë, si e lejo ka kjo Oltën ti thoka kshu? Edhe këtë tjetëri mëri ka urë dhe më bëka si kur pas ka migren, dhe është gjë normale se ju të dy e një kundështarë, dhe unë ma Oltën si kam pas punët një.